njohës për Ninin, kur mendoj që përveç se të menaxhoj njësinë e vet, duhet menaxhoj edhe gjithë partinë e Tiranës, është bërë një punë shkëlqyer fantastik. Partia Socialiste e Shqipërisë është e vetmja skuadër që ka nxjerr në dritë qoftë Shqipërinë, po sidomos Tiranën. Nuk dua të flas tani për këto projekte të mëdha, jo Lungomare, jo Kala e Beratit, jo Korça, pafund. Sikur vetëm na hijen ton, duke filluar nga ai projekti rrugë Durrësit. Tani po vinim te Selvia. Tani jemi mësuar që atë Selvinë shohim të zbukuruar, e me atë barin që lexon Selvia, e ka dal vojëkushi në Selamet. Po e kemi harruar që rimi lësis, po ja hipte me kioska vojëkushit si vojë tankut. Se harrojmë shpejt e të mirën e harrojnë njerëzit. Po ti kur mësjell mua rimin e patentave, që po i bim rapa spaku për gjithë vjetjet edhe gjithë poshtërsitë aty, si oferta më e mirë, pra humbin Dibër dhe po na sjellin Tiranë. Jo Rida humbi ke teta, ja kanë çuar nga rrasi një njësi tjetër. Grida humbit në Shkoz, tushit apartamentin nga 3-4 herë, e kanë çuar tani në Kavajt e Rrogozhin. Pse? Sepse kanë vënë bast që njerëzit harrojnë, që njerëzit nuk majnë mend, që njerëzit janë budallënj, që njerëzit kanë skleroz, që njerëzit vuajnë nga amnezia. Ne e dim që kjo është e vërtetë. As jemi budallënj, as jemi sklerotik, sigurisht që mbajmë mend. Mbajmë mend dhe kush ka bërë të mirat, edhe kush ka bërë të këqijat. Dhe kur ti shikon se si ata zaptuesit e një sistemi, që janë fare nga Tirana, që humbën në Dibër e Mbulqiz dhe vinë këtu për kioskat e Vojëkushit, për partinë aty që thotë Roft Vojëkushi, po kanë turp këta njerëz? Ka cip se Robi ka cip. Robi nuk bën batut për diçka që e di që e ka menderosur. Se kur di që e ke pushtuar tre këndshin e Selvis me kioskat e Rimit e me gjithë lekët e patentave, duke ja hip me pika bastësh Vojës sipër. E me çfarë lufte? Me çfarë lufte për ta çliruar? Vinte deputeti aty për të rujt babzin, pushtimin, rrëmbimin e pronës publike. E ja ku jemi sot. Vetëm një shembull, se shembuj tillë kanë në të gjithë Tiranën. Edhe unë besoj që e kemi argumentin. Edhe për kundërshtarin ti themi, ndoshta nuk na ke votuar, po jeton më mirë sot falnesh. Edhe vlera pronës së shtritur që filluar nga pazari i ri, kufiri i njësisë, edhe deri ke Bregu Lumit, ku ishim sot tek mobileria, që ai me drejtë tha, Milli tha, do të shrit vlera pronës. Ka vaj 790 euro metri katror te Bregu Lumit. Sepse, se po bëhet dhe shkolla re, po bëhet dhe rruga re, po vjen dhe lagja re, dhe si te njësia 8, ashtu dhe te 4 dhe 9, e gjithë zona aty ka marrë një super vlerësim. Njerëzit ose marrin pagesë, nuk ka rëndësi, e zaptuan, e legalizuan, ashtu ishin ato vite, rrethanat mirë kuptonë. Edhe shpronësimi ju ka rënë shumë i madh, por si që kanë kuptuar gjithë, vlera pronës Tiranë është rritur mesatarisht, nga 11% çdo vit, në 6 vite 66%. Ata vetë po thonë, mos mi jep kesh, mi jep metra katror, duke ditur që rritja vlerës pronës është më e madhe se interesi në bankë, më e madhe se bono e thesarit. Do me thonë, kundërshtarët tanë, të shënë si kamë, Luli, Jorida, Rimi, kioskave të Vojëkushit, edhe ata që kanë luftuar kundër nesh, janë bërë sot më të pasur falnesh. Edhe rrugica Lul Bashës vlen metri katror më shumë sot. Se është rregulluar. Edhe çerdhja që ju bë, që shkon dhe votonte gjithmonë nuk rregulloi dot çerdhën. Është rregulluar çerdhja, po shtrit vlera pronës sepse e ke shtëpinë dhe apartamentin afër një shërbimi publik. E ke afër pazarit të ri, afër çerdhës, afër shkollës Servete Maçi që është sot një shkollë ikon dhe ne po themi, shifeni tani Servete Maçin që kemi shkollën më të mirë. Ta bëjmë tjetër në akoma më të mirë. Edhe fillon Sami Frashi, e kështu më radhë. Kështu që miqtë e mi, është shumë e rëndësishme që ne të jemi të qartë në këtë betejë. Dhe kjo njësi besoj është etaloni i çfarë do thotë punë e mirë me mendjet edhe me zemrat e njerëzve. Pse? Bastioni i PD-s, shtëpia e Lulit, shtëpia e Joridës dhe kanë dy mandate që shkojnë si kofë pusi. Pse? Po se është punuar pra. Se nuk kjo nuk do të afrofe. Kur punohet, sigurisht i shef rezultatet dhe shef duk. Kështu që për çfarë do vazhdoj të votoj, edhe ajo pakicë që ka mbetur nga PD-ja dhe LSI-ja në këtë njësi, në zemrën e Tiranës, për ata që mund të ta lënë në derë dhe t'ikin nga puna. Jo dhe për këta ka ndryshu. Ja shive me Tiganë, po gatuan për shpinë. Që ata gatuajnë çdo çorë vetëm për shpinë e tyre, kjo as nuk diskutohet fare. Unë do isha pa taks, po ta shikoja të gatuan dhe në qendër sociale, ndihmonte ke Bregu Lumit dikë nevojë. Po që këtu çdo muhabet i tyre gatuhet vetëm për shtëpinë e tyre, keni pa ju parti që po të push kunati, ti e kupton për çfarë bëhet fjalë, dhe po të push dhondri, kuptohet për çfarë bëhet fjalë,
E po thosh burri dhe gruaja kuptohet për çfarë bëhet fjalë? Ke partia jon po the burri dhe gruaja njerëzit ton për kë e kam? Te partia jon po the dhëndri, dhëndri kujt mund? Te partia jon po the kunati, thon kunati kujt mund? Do më thonë, ne jemi një familje, po s'funksionojmë me nepotizëm. Ndërkohë që njëra është një SHPK familjare që po tretet e tretet e tretet, dhe sot më vjen mirë që qindra antarë gjësisë janë bashkuar me atë që është realisht forcë progresive, dhe nuk i ndanë me tarafe familjare gjërat, dhe për doja që gjithmonë më shumë po zbret në këtë njësi, sa detyrohet tiki dhe luli, tiki dhe jorida. Pra nuk thejnë do të ke shpia atyre, se nuk i voton do të rrugica atyre. E pata të lajmin, ti vëmë gjob Lalierit që të mos punoj. Te kjo restoran Durrësi, kamarieri që punon në bitator, paguhet, merr dhe bakshishët. Pra, njerëzit kanë gjetë stimule që ti të punosh më shumë. Ky është i vetmi vend, sigurisht që kjo është një anomali dhe do shkojnë apele dhe ne do fitojmë. Po ky është i vetmi vend ku ti thua ulej çik ritmin që të na kapi luli. Po më luli ndoshta mund ta kthej dhe gjumin me detyrim. Çfarë do bëjmë? Do vëmë gjithë alarmin orën 11 dhe do flem me zor? Po nëse duam të punojmë, sikush do na ndaloj. Do më çosh kjo histori, mos bëj shpit, lëri njerëzit në çadër. A që të shkosh ti të thuash pse s'e bëre? Po jo, detyra jonë është ti bëjmë punën. Ne dalim fushat, premtojmë punë të tjera që do bëjmë, se këto që kemi nisë as nuk diskutohet. Pyetja është çfarë do bëjmë më shumë dhe më shpejt, dhe më shpejt, se ne humbasim kohë kot. Kohë me llafe. Jetojmë për Monun dhe Ilirin, ndërkohë i kanë pas nga president, kryeministër, kryetar kuvend, e kanë treguar çfarë din bëjnë. Luli o ka bër Luli xhiro në të gjithë karriget e ministrive. O nuk njof njëri, nuk njof njëri. Çfarë bëri më një vrim në ujë? E kishim mër çun Tiranë me demek, çun Tiranë. Po rregullohem mër mavri atë rrugicën tatë. Rregullohem mër çerdhen ku të paktën shkon voton. Po as i gjë, as i gjë, as i gjë, as i gosht. Kështu që miqtë mi, jo vetëm që ne nuk e ndalojmë punën, e jo vetëm që nuk ka gjob që të kthehet, se ndryshe i bi që jemi kundër vlerave të familjeve tona. Çfarë na thonin prindrit tan? Pavarësisht familjeve modeste, thoshin puno fort. Dil me dhjeta, ndimo shokun, tani në qofë se po bojnë deputetet me pesa, i bi që prindrit tanë ja pas kanë fut kotë, se këtu shoke lartë me pesa, jo me dhjeta. Dhe gjuna dhe ju që jeni prindrit i torturoke një kalamajt, se këtu boge hajer me pesa, pëse duen dhjetat. Në qofë se ne i themi tjetrit respekto pronën, respekto ligjin, dhe ty të vjenë rimi nga Bulqiza dhe në mes të Tiranës të pushton vojo kushin, po ne për që i themi kalamajt respekto pronën, respekto gjën e tjetrit, mos jam merë, mos e grabit. Se këtu boke hajër, po të grabisësh më dhe. Po të pushtosh, po të zaptosh. Po për qa i themin e njerëzve? Puno fort. Se këtu u boke kryetar partije, u boke kryetar bashkije dhe ndronë të bo dhe kryeministër, tu flejt. Dhe fakti që po bën, po shkërmoqen kudo, nuk është se na gëzon. Partitë e tyre, punë e tyre. Na gëzon fakti që gjithmonë e më shumë njerëz po binden që rruga drejt është puna dhe jo gjumi. E nëse kjo është bindja që ndajmë, unë them, ne do kemi një fitore spektakulare këtë teta. Nuk në ndalon asgjë, fitoren e kemi këtu jashtë, duhet vetëm të shkojmë ta marim, vetëm të shkojmë ta fitojmë, edhe vetëm të afrojmë njerëz, edhe të bëjmë një fushat jashtë zakonisht pozitive. Që mishtemi, kemi argumentet, qa kemi thënë e kemi bërë. A i tha trami, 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 po unë tram s'kam pa, kam gjithë të vide që vinë për Tiranë, nuk po i gjej trami. Kemi skuadrën, skuadrë fitusish, ndërkohë ata janë të gjithë humsa, dhe vetëm shkartisin vendet që të harrojnë njerëzit, dhe unë besoj kemi zemrën, kemi pasionin. Se kemi trastu këtë vend, se kemi trastu këtë lagje, i kemi qëndruar të vërtet njerëzve, ata tjerë të mirë që s'bën gjën Tiranë, shkatrun dhe zogun e zi dhe gjërat që ishin nisë nga Edi Rama. Edhe po të shofësh programin e tyre, programin e tyre është material portokallie, është material për Kalifornia, që quhet emisioni tjetër. Material e stradë, mi laf. I thoshtë e kushëririt grus, mi që se voto gruja, po tani se voton as kushëriri grus. Mirë që se votot çunit gjajës, po as taksigjiu. A i thotë, o vla, e kam 0, jo për ta bëjt 0.5, kjo është lajmi mirë. O shok, e kam 0 taksë mërva, qërë do më bësh 0.5? Si që e ka lajmi mirë, ku jeton ti? Ku jeton ti ishte retorikë, sa i di që jetojnë lajqë dhe s'kan lidi me realitetin, nuk i dina sa janë qmime, sa kushtojnë. Tha, do bëjmë, tha, për rinin, tha, do këthejmi si qishim. Ku si qishim? Te vitrina dhe te kristali, se aty ishim ne, për rinin, për universitetet. Sot karta studentit është realitet me 600 shërbime, tjetë për shpirt edhe 10.000 shërbime. Po deri tani kemi bërë 600. As kanë Europë fare të ketë nga floktore, tek menca, tek libra, tek laptopa. Në Amerikë e kanë heqë fare dhe ta jep vetëm shkolla për bibliotekën. Nuk po i hyu asaj. Po të më thuash mua do kthehemi ke vitrina dhe te kristali,
E mani men atko, që shkoje me kile djathe, me kile ullinj, me ble diplomën. E mani men atko që dili me master, 25 vjetë burg tjetëri, për vrasje, dilte me master, pa dali dit nga burgu, një izolimën, me master kristali. Këta do në këthejnë atje ku ishë. Sa ta beson që populli nuk ma men, nuk verifikon faktet, nuk ka sy dhe shef, populli shef që të shkeme të, ma men që të shkeme të, kush bëri 97, 98, kush ka 6 vjetë, që e djek Tiranën e që zihet me kërpudha e me bunkere, me 5-23 e me semafor, nuk është material për qeveri. Është material për estra, për portokalli, për kartona, po jo për qeveri. Kështu që miqtë e mi, pres nga secili për jush, t'japim maksimumin e vetë dhe dalim gjithë faqe barë nda 25 prill. Ju falenderoj gjithë nga zemra. Shumë falenderoj.